Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti nga ekrani i RTSH1HD me ekipin tim të vajzave Lej Kraja, Santana Çomora. Po si jeni, si kaluat? Vapo. Vapë është, po ja, këtu jemi freskë. Këtu ftohemi me qe në verë dhe ftohemi edhe në në dimër. Shumë top. Ja kemi marrë dorën të ftohtit. Uroj që dhe ju në këto momente të keni mbritur në një ambient të kondicionuar dhe jeni duke në ndjekur ose të jeni në makinat tuaj, edhe pse në trafikë, ndoshta bisedat tona do t'i duken interesante, sepse në fakt të ftuarin e pare kemi flak, po flak fare. Sigurisht nuk t'i vej zjarin verës. Duhet një tapet i kuq. Duhet një tapet i kuq për atë që është një nga lojtarët më të spikatur të futbollit shqiptar, i cili pavarësisht kohës, moshës dhe sfidave, gjithmonë ka gjetur një mënyrë për të qëndruar pranë futbollit. Kam kënaqësin të kem të ftuar në studion tim Kris Vangjelin. Përshëndetje, mirë se erdhe, kapiten. Kështu i kam thënë që do të them, edhe thotë nuk jam kapiteni, them për mua do mbetesh kapiten, sepse ka patur vërtet një sukses i jashtëzakonshëm në fushën e blerë. Krisi ka qenë pjesë e ekipit të Skënderbeut në kategorinë superiore dhe me kombëtarë shqiptare si mbrojtës. Gjithashtu ka provuar edhe kampionatin kosovar, ku për disa vite ka qenë pjesë e ekipit të Prishtinës. Nga biseda që bura me ty, ke luajtur edhe në Selanik, me Aris, me një nga ekipet më të mëdhaja të futbollit grek, që sigurisht edhe ai në kategorinë superiore. Kemi harruar të përmendim këtë fakt, po unë e di dhe po e them. Atë janë hapat e para, atë janë hapat e para të karrierës time. Aty kam fituar diçka. Megjithatë, Kristi vazhdon të mbetet në futboll, i ftuari Lej Krajës, sepse pas largimit nga futbolli, ekipi i Tiranës ka fatin ta ketë si ndihmës të trajnerit. Ka shumë fat madje. Po, ta nisim nga kampionati i qytetit, kampionati i Greqisë. Cili kampionat ka shijuar më së shumti? Që të kalon një shije shumë të mirë. Shkopa, duke pa që aty ku e kam filluar, me thënë, hapët e parë, më thënë, dhe moshën e re që kam filluar, më thënë, është meta i kampionatit grek, që ka qenë apat e para të karirës time, që, do më thëmë, për një futbolist, nuk ka rënë shumë kolaj ato gjera, dhe janë gjithmonë kujtime më të bugra në jetën futbolistike të ti, dhe është diçka për mua që, mas periudës që fillimin si super profesionist, duke u rritë, duke gati të dizës, sepse kam lojtur moshtë vogës, duke debutuar moshtë 17 vjeqe, ka qenë pasaj, ardhja të ekipë kombëtar që, pasa është maja për një futbolist. Sigurisht për një futbolist të tjerë. Sa ndeshje ke bërë në kombëtarë? Kam bërë 35 ndeshje. 35 janë shumë. Po, to një peng karrierë ke patur, sepse ti ke patur shumë e shumë suksese, po një moment që tu ati mund të kisha bërë ndryshe? Më thëmë drejten, pengu i vetë në karrierës ti me është që në një moment më të mitë, një futbolist që është mosha 25-26 vjeqë, kam pasu një dëmtim, ligamenti, dhe ajo më ka distancuar nga ekipi ku kam qenë në Ukrajina, më ka distancuar nga kombëtarja duke lënë shumë vite, po më penalizoj shumë, dhe duke unë për një vite gjysëm po thuaj se aktivizimi tim në majën e futbolit, do më thënë atë, ati ku kisha arritë, do më thënë unë si Krist, do më thënë duke arritur në një nivel jashtë akoma më të madhë, dhe duke ditu që do bëja hapin akoma më të madhë, duke shkuar në një klub evropian, duke pasur e që kam pas një pasaportë evropiane, pasaportë në greke, që më dimon të e akoma më shumë. Dhe kjo më ka penalizuar shumë, sepse ka umur dhe kombëtare, dhe unë kam lojtu ka 5 vjetë në kombëtare, dhe besoj kam bërti të prejnës deshën, dhe në qofë se do isha në aktivitet ato pjesë, do kisha klube, dhe do i kisha akoma më shumë deshën kombëtare, dhe mund të isha dhe pjesë e kombëtare që ka qenë në ka bërë krenar gjithë, duke vajtu në Evropiane. Pra pra me qenë si po flasën edhe për kombëtarin, duke krahasuar me Breza, kombëtarja e tanishme dhe kombëtarja ku ki luajtur, kur ki qenë ti aktiv. Si ndryshon, për mirë, për keq, dhe më thënë, në thuj pak ndryshimet? Më thënë, dejten, kombëtarja pak më... Brezit të uaj. Brezin që kam qenë unë, e ndjenim shumë faneon, nuk ishin në këto shikojmë që vërtitën shumë managjere duke kryuar, duke spikuar lojtarët, majtas djathas, duke dhe në që epshe se kryur lojtarë luan në atë ekip, duhet të luaj se zbën në ekipi komentarës, se luan një ekip shumë të madhë. Për mua, komentarëja është një fane shumë e shtrejnët për në përgjith në si kom, edhe duhet të kejnë në gjithdo futbolit që luan në ekipi më të mirë dhe të botës, duhet të kejnë respekt më të madhë për atë komentarë dhe pare punës prezentojmë lojtarë që luajnë në nivellet e larta,
do t'japin në atë parë me kombëtarët më të mirën, pasaj të shikojnë emrin e tyre dhe klubet e tyre që luajnë. Kështu që egot e tyre dhe mos kishë lutime me trajnere, to duhet t'i lëmë pas për mendimin tim, sepse kur në moment që traktohet një trajnere aty, duhet të respektohet në maksimum trajneri dhe çdo vendim që merren ndaj tij. Edhe sigurisht që kemi lojtarë shumë të mirë, në nivele shumë të larta që luajnë kampionate në nivelet evropian, anglez, italian, dhe mendoj se ekipi kombëtar nëse bën bashkë me trajnerin një grup akoma të fortë, besoj se ka mundësi të arrijë çdo edicion të bëj hapin mbas hapin dhe të jetë në nuk më mendoj në kampionatin botëror sepse është pak më e vështirë aty, por te kampionatet evropiane duhet të jetë besoj çdo herë. Në fakt, unë kam thënë edhe në këtë tavolinë dhe kur kemi diskutuar se Celena ka sjellë shumë shpesh personalitete nga pjesa e futbollit, siç edhe ti këtu sot, ne kemi element shumë të mirë që vijnë nga klubet, mirë po s'kemi këtë unifikimin. Gjithmonë është kjo që thua ti që ndoshta kjo lufta, kjo egoja, kjo përfshirje me që i vjen në klubet që luajnë aktualisht, se kanë klube shumë të mira, nuk kanë maksimumin kombëtarë dhe kjo na ka penalizuar. Me Napolin, me sigurisht, janë nivele shumë të lartë. Dhe kanë presion shumë të lartë edhe i venë përparësi, le të themi, klubit, përpara se sa t'japin maksimumin skuadrës, ose kombëtarës, flamurit. Një lojtar, për shumë si Kumba, që unë kam ndjekur shumë, që një mosh kaq të re dhe luan një ekip kaq të madh si Roma, që është një majë në elitë në futbollin botëror, të jetë pjesë kombëtarës tonë dhe ndeshjet e fundit mos të aktivizohet, ndeshjet e fundit domethënë me Izraelin në Orzot, më duke pak të çuditshme për shkakun, sepse pavarësisht se ai nuk ke pasur minutazhin e duhur për të qenë pjesë asaj, po besoj se eksperiencën e ka fituar dhe nuk besoj se stërvitja aty i mungonte ndeshjet që nuk kishte luajtur ndeshjet e fundit për shkakun. Kështu që më shumë duhet të konsiderohet grupi dhe sepse elementet janë dhe shumë lojtar nga Anton Lozi në elitën e Evropës. Kështu që fantastike. Mirë, për tatuazhet doja të dija. Ku kanë tatuazhet? Duhet të jetë numri Kristi, sigurisht kur kaloi. Ka disa tatuazhe, kështu që le ti zbulojmë kuptimin e çdo tatuazhi. Ky është tatuazhi çdo person që e shef, domethënë në pas, kështu e shikon si 35, po nëse e shikon në pasyrë është numri 32 që kam veshur gjatë karrierës time si futbollist. 32. Dhe këtë tatuazh e kam unë dhe një futbollist tjetër që është nuni i çunit tim të vogël. Bruno Lula, domethënë ne kemi të dy identik ta. Ka qenë frymëzimi aty i parë, domethënë dhe mua më ka pëlqyer dhe kam bërë një identik me. Po unë gjeta që është numri që kem mbajtur në fanell gjatë gjithë kohës. Tatuazhet të tjera. Tatuazhet janë fëmijë që kam në shpatu, dy dhe Thanasi dhe Dionisi. Që janë gjatë 4 vjeç. Dhe ato janë, po gruas nuk ke bërë një tatuazh? Nuk është mërzitur ajo, sot e pas ke bërë këtë, ke bërë dhe këtë, ke bërë dhe këta dy, po këta dy që i bëra unë, ku jam unë në mes, nuk tha? Nuk e di drejt sepse ajo më ka bërë mua tatuazh aty dhe unë nuk e kam bërë, kështu që mbeti për të parë tani, një të parë është për bashkëshortën. Çdo gjë që kam po, çdo gjë që kam bërë sepse e ndjeja çdo tatuazh, kam dhe një si salqin do më pjesë duke vënë dhe emën e vëllajtim që kam unë bërë para 2 vjetët, Pavlit, sepse duke lidhë që i përqene shumë kjo koktele me salqin dhe karpuzi. Pavlin gjithashtu ka qenë futbolist, dhe për posë Blazer ju ke një qenë shumë shok të ngusht, të mungon që se ke pranë se ka qenë këshiltari ju për gjithdo hapë të jetës? E diçka që dita ditës në vjen akoma me vështirë, është shumë e vështirë për një person që kam çdo sekondë, çdo hap karrierës time, çdo moment të vështirë që kam pasur edhe gëzimet ka qenë gjithmonë me mua dhe është diçka që jam nga një dukem sikur jam bosh dhe më mungon domethënë edhe është diçka që nuk besoj se do kaloj do të kem gjithmonë këtë ndjesim brenda dhe këtë boshllëk domethënë është diçka që nuk shpjegohet, domethënë për njerëzit që kaq të dashur që humbin jetën tonë dhe është emocionale. Është shumë e vështirë në një moshë kaq të re. Nga një sëmundje keqe, kështu që. E kuptojmë para Zotit se sa të pafuqishëm jemi ndonjëherë, megjithatë njeriu nuk mësohet asnjëherë me humbje, po e rëndësishme është që ti ke kujtime shumë të bukura dhe
edhe të paktën i mban ato në zemrën tënde. Tani më mirë lojtar apo zëvendës trajner? Thënë drejtën, ka ndodhur shpesh, domethënë që nga lojtar u bëra trajner dhe nuk e kam përjetuar shumë atë pjesë, domethënë ta mendoje. Sa të mendoja, po më thënë drejtën, ke shumë përgjegjësi si trajner tani. Pa pasi se jam dhe trajner i dytë, ke përgjegjësia shumë e madhe. Duke bërë programe, duke mbështetur gjithë atë grup fantastik që është krijuar te ekipi i Tiranës. Dhe duke më dhënë më të mirën dhe duke i marrë më të mirën çdo ditë në stërvitin e tyre. Është një lodhje shumë e tepër, por në fundi e fundit atë kur vjen siç e di edicionin e kaluar duke ngritur siç e thë atë tapetin e kuq, duke ecën tapetin e kuq dhe duke parë marr medaljen. Dhe të vëja trofen. Shkove pikër është momentin më të mirë të tjera. Po ishte fati, pra fati ishte Kristi. Dhe është ajo, domethënë gjitha djerë se gjithë derë dhe gjithë vitit, arrit me këtë ngrimi trofeu të gjithë me mi, domethënë dhe mbërësira për në fund, domethënë. E dishka që ja vlenë, domethënë të bërë gjithë këtë sakrifit gjithë gjithë vitit, duke dhenë më të mirë në gjithë përbuisi që janë në ekip. Dhe të shpëblet, si të shpëblet me fitimin e kampionatit vit, duke nisur tani sezonin e ri, isha të shpërblej, domethënë gjithë këtë sakrificë që bëm në fazë tani, të shpërblej, domethënë duke kaluar fazën, duke kaluar turnin e parë tani me ekipin e Dunë Laçi, që është një ekip shumë i mirë, që duhet të respektuar në maksimum. Edhe të arrijmë të mirë dhe të kalojmë pothuajse të turnin duke parë pasaj në datën 6 të ndeshjen në Luksemburg apo jo. Po, ndaj gjasë. Mirë, duke qenë që përmendë futbolli ka shumë sakrifica dhe duhet shumë tolerim, durim, disiplinë, të gjitha së bashku. Ti do që ti aktivizosh çunat në këtë fushë, në këtë sport, në këtë botë? Më thënë drejtën, fëmijët e mi janë futur në kësaj rrugë, më thënë, e kanë shumë pasion, më thënë drejtën. Dhe të janë e shtë vegjë? Po, unë janë 4-6 vjeç, dhe mua është të vegjë. O, të zemë, janë, sa topi vetë. Sa kupa është? Po, e mban kupën e hi. Kjo është fitimi kampionatit të edicionit të parë, para 2 vitesh. Po, e mama në ishte fest, të tjerë. Dhe, sepse janë rritu, tani kanë kaluar 2 vjetë. Ah, oke. Që që dhëtë lejë, dhëtë kishe marrë foton e këti viti, në më dhe njështë. E, po, nuk është se poston shumë shpeshti, kështu që. Po, dhe... Ajo është dukur e bukur, më kanë, është dhe bukur. Shumë e bukur, shumë e bukur. Jo, po, do me thonë ti e shikoni këtë rrugë, se dhe... Unë e shikoni këtë rrugë, unë dua që ata të rritë me frimën e sportit, sepse aty ku kam qenë edhe gjatë vite më ka rritur në frimë tjetër, do me thonë, duke ndjekur gjithmonë aktivitetin, duke qenë larkë gjera që ne fëmi do që mos e kemi në rrugëve, të kemi të kulturuar edhe futbolli, sporti e kakte, do më të jemi një kultur tjetër, nuk që ishim në grupe, unë këtë duat që të fëmijët e mi të jenë në grupe, të jenë me moshatarët e tyre, të kenë dhe vështësira, sepse unë i kam shpërnde në notë një periudë, i kam shpërnde në disa sportet e tjera, dhe duat që ata ta vendosin qëfar duat të vazhdojnë, dhe duat të rritëm një kultur tjetër dhe të jenë mos jenë të marim një rrugë të keqë sistemi ne që prindrit, që mos arrinë të një rrugëve dhe të fëvojnë jo cigare, në gjithë atjera që nuk janë... Po, vese që nuk janë përshëndetin e tyre në mirë. Apo të shi, veset janë, sidomos kur jemi e sport, kjo është mënyra me mirë për të shpëtuar veseve. Ti cilave vese i ke shpëtuar prej sportit? Për shumë bigjozi, duhanit, alkoholit, femrave? Tani femrat janë pjesë e futbolit. E pjesë e futbolit e gjithë. Tani asë mojimin qikë për tatuashin e nga të mua. Tani për femrat dhe ti mbëllit derën groja kur shkej në shpia. Jo, jo, se si për femrat nuk kemi duke nga të muar. Ndi një gjithë që urej shumë e cigare, në thënë që nuk para e pi. Nuk në fare, për thua e se. Për fatë mirë. Dhe asë familje time në mundë si ka pira s'një di. Dhe alkoholi më shumë nuk e se jam exageroj, por nuk jam fansi për parë, por në qësë të dalë ose do njështë të ullën tavullinë, për t'api, po me karaj që i themin e në më thëmë. Nuk e exageroj, në më thëmë. Ushqimon, jam, me thëmë drejten, të ushqimi nuk kam pasur asin problem, sepse ka pasë... Ke fizionomin e tjera. Fizionomin ti me është një mund që unë mund të hajë qdo gjë, dhe nuk shëndoshem. Tani të vrandë, të gjitha të që janë nuk e të parë, qitë futbolistët janë shëndoshur ataj që e kanë të gjithë. Ta e mbëllësiren, pa varsisë tani... Kërësit desë për mbëllësira, kështu që... Po,
Ka pasi tani që bëj dhe stërvitje shumë dhe duke bërë stërvitje me ekipin, dhe më thëmë aktivizohet dhe pakun, bëj palestë, bëj dhe pak vrap në fund nga njerë, jo përse për ditë, por... E bën këtë. Nuk ka ndryshuar. Për një pyetje, po diskutonim për para se të hynim këtu aty në Grim dhe po më thoshe që e lash sportin në momentin më të mirë aty kur ishte në majën e ti, sepse kur fillojnë gjërat edhe dalin pastaj lëvizin, fillojnë edhe gjithë mirë. Je i lumtur për sa ke arritur dhe ishte ky momenti i dur për të lënë sportin sepse unë mendoj që ishe shumë mirë në karrierën tënde. Më thënë drejtë jam shumë i lumtur që kam në këtë pikë, domethënë kam lënë në një farë niveli që unë mendoj që mund të po, mendoj që mund të luaj akoma, por kur edhin gjerat ashtë që natyrshëm, thash më mirë është momenti i duhur për mua, të jetë këmë momenti duhur, se nga njerë që nuk duja vetë në tjenje të zvarit të shanë në përfusha dhe të tim një apësirë dhe lojtarë të rinë që i kanë prioritet për të esë më parë se që i kam qenë dhe unë 17 vjeqë kanë lojtëm më kalon dikush tjetër, dhe më duha vetës valitës se dhe t'jem një opinionit publik që ka rritur x moshë, pëse se lep, pëse se bën, nuk duha t'i futesh anë në vafet e njëzë tjetër. Sport që gjithë mund në majë, kur duha në shmirë. Besoj se ishte momentin më i mirë për edhe shqyqy që ka kumptuar dhe unë vetë këtë pjesë. Unë tëmë gjithë gjë është mirë t'alesh në majë. Ka një cikër. Gjithë gjë, dhe më thënë. Ka një cikër në fashë. Ja kam vërë zmetin gjithë këtyre vide në karjerë me shumë titu, me shumë deshe e komtare, Europa League, si me Skënderbeu, si me Arsi, si me komtare, në pëtënë. Dhe nuk besoj se kam gjithë pishma, sepse jam djerë të ma futbolist në gjithë moment, edhe duke u përbalë dhe me lojtarë shumë të më dhejnë. Do më thënë, edhe me Arsi, me komtare, që për mendimin tim kam qenë i lumtur që kam qenë në moment e dur. Në nivellin e dur si Krist. Tani, unë kam dëgjuar ca, thashe theme, që ti po bësh dhe fizioterapist, edhe trainer, edhe të gjitha, edhe do jetosh në Australi, dhe me thënë, ku është të vërteta, dhe sa të vërteta janë të thashe themet, dhe kush në ka gënjyre? E nuk e dita në kush e ka gënjyre të, po nuk gjithmonë kam qenë pjesë në talit me Australinë, kam letur 6 muaj aty, dhe më ka përfshirë shumë jetë për të qenë aty. Sidomos për familje, në më është diçka. Unë kam disa njerës aty që më kam vështetur dhe kam një ekipë futbolu që unë më ka në mundësinë edhe vajmë ka qenë aty të njerë, pavarësi se nuk kam mundësuar të avashdoj atë projekt, që aji prezidenti shoku imi ka pasu në atë, kërkon që unë të realizoj këte, por e diçka që duhet të vendosë me familje, sepse familja në e shumë lagë dhe dështë këpute shumë gjerë. Si me nënë në bashkëshortja? E më thëmë drejtën është i vetin problem për ngesa që ngellën në thëmes. Së ka që? Se ngejqia këtu afer? Po, në qofës dojë ishte më shumë që... Jete ke kemi dhe foton me bashkëshortja. Dojë kishte për me marrë vendim, vësoj që dojë ishim... Dojë ishim të Nuk është ideje, keqë është një vënd i artë për fëmijët, por në faktë... Po, edhe duke lidhë, do më thënë atë që të edhe ti që për jetesën e fëmijët dhe ka një nivel shumë të lartë, do më thënë, si në mos... Kjo pjesë është shumë. Pjesa me mirë është kur ty të ofrohet një punë e tillë, sepse kur shkon nësi njëri që do punosh, janë shumë gjëra bashkë. Të bashkohen duke pas dhe unë që kisha prioritetin për të bërë diçka dhe unë në atë pjesë. Të gjitha gjërat ndahen në familje, si që ndahet dhe pasuria në fund, kështu ishe do apo të si. Do të mendoni bashkë të të. Në të pjesë nuk e kam problem, se që gjithmonë nuk kam qenë në një problematikë, nuk më gjithmonë me prindrit dhe financiare. Me prindrit, nuk me vaj, nuk kemi pas asin problem, në që ka qenë e ime, ka qenë e tyre dhe prindrit, nuk të në këtë aspekt. Po të dule ti ka shqiptari miro, Kristit. Pra ne kanë qepë të gjithë Kristit. Pra ne duan gjithë Kristit. Gjo, sporti edhe kryon shumë mitësi që zgjasin për jetë. Kush janë ato që i ke shokët më të ngusht nga fusha i blerët, nga fusha futbolit. Së në fëjtë e fikën të keqen. Tani, dhe ju të thënë se kam... E di, Brunën e përmende. E kam drejtor. Edhe e jetë të rruar. Nuk mund të duhet. Kam dikë se mos me në i vendim në tjetër. Po. Po da e ore për këse. Më të të drejtëm, më ka futbolit sigurisht bënë shumë miqë. Shokë më të ngushtë, dhe më thënë që më ka fruar, dhe më thënë duke parë ekipës në Derbeu që më ka lidhë shumë, dhe më thënë është bledi shkëm që njënë që fëmijë dhe e përshëndezin. Tefik Osmani, dhe më thënë ka qenë, se një nuk e dini, Tefik Osmani është
lojtari që unë jam rritë në atë që kemi fillua futbolin 5 vjeç. Kemi qenë në një akademi. Ka shumë një një bashkë, ka shumë një. Pa pak Korça, pak me Skënderbeun, pak te, pak te. Kena qenë në akademi dhe në rritë bashkë, kena qenë në shpresat bashkë, kena qenë në kombëtare bashkë, kena qenë ekipit në Skënderbeun dhe Tirana bashkë, që... Keni kaluar shumë fazat bashkë. Ka rritë, do më thënë, që kur kemi filluar bashkë dhe... A ishte sebebi që erdhi ke Tirana? Së në drejtën, ka qenë dhe ai. Edhe ai. Edhe ai. Edhe ai. Është Bledi Shkembi, është Bruno Lue që tali e dini. E përmenda. Tani në futbolli ka shumë gjëra tjera. Mos i ngjeli hatë për shoftë ngushtë, ata të ngushtë të ngushtë. Mirë, këto të dy. Do arroj shumë, domethënë, po pavarësisht. Duhet të pyes pak në lidhje me. Po, të them gjë që kam ndjen kënaqësi gjithë ata që kam qenë pjesë, domethënë lojtarë dhe në Greqi dhe në Ukrainë. Jam ndjer shumë mirë, domethënë, dhe kam pas gjithmonë i kam qenë respektueshëm nga lojtarët dhe kështu që nuk duhet të mos i ngjeli tatë asnjëri i ka bënë. Ju duhet të gjirë. Po sepse ti je sjell mirë dhe sigurisht se ndallojnë njerëzit kur janë kështu, mistreci themi ne. Ti të paktën pas ke qelluar i mbar në të gjitha gjërat. Se do fillojnë tani sa të vetën stridi pastaj thon po mua s'më përmendi, po mua s'më përmendi. Edhe kjo do më thënë ishte pak qikë fytin e spesë. Pra na i ta bëra. Ok, vini nga grumbullimi në Turqi, po bëjeni gati për ndeshjen, si është fryma e ekipit për momentin, për si është e puna në Turqi, sigurisht është jeni në mes të vapës, së nuk janë gjërat e thjeshta, po? Dhe mi të eshte një mini fazë, më thënë, në është një qka fazë tjetë nga gjithë kohë që kemi duar e fazë e shkurtër, duke pas e kemi përfunduar shumë vonë kampionatin dhe nuk ishte kohë rekuperimi futbolista, ishte vetëm një avë kohë për thuajse. Shqyë Zoti ka shkuar gjithë mirë, nuk kena pas dëmtime, ka qenë një periud me ngarkesë, me ndeshje dhe besoj se kanë marrë atë ngarkesën e duhur për të qenë të gashmë, javë në ashmë dhe si ndonë në kanë gjelu një apë të përgatitur në maksimum për të ndjekë kundërshtarin, pika më të dopta dhe pika më të fortet ati. Edhe për të dhenë në fushën maksimumit dhe për të marrë neshën e parë një rezultat pozitiv që për të dhenë një shpresë akoma më të madhe duke ardhur neshën e dy në Tiranë me tifozët tanë dhe që të jepim një mbështesë akoma të madhe. Krist, pushime do bësh një çiftë verë? Do shkosh në Selanik? Nuk e di, sigurisht do shkoj në Selanik, po nuk e di cili do jetë momenti. As gruaja nuk e di që do bëni pushime këtë vit. Jo, e di do që do bëni pushime, po. Po se kur? Se kur nuk e di. Pas pak zemër, pas pak. Si bëj burrat më? Ashtu. Që ton pas pak. Po jo, më kemi hallin e se nuk e lën nga stërvitja prandaj. Po prapo nga puna. Nga puna gjithmonë. Po nuk i le as kohë vetes, do me thënë sa mbarove dhe dorejshin hopa prapë në futbol. Nuk tha Ramani, për si kur të sa muaj. Një pauzë. Pushim, jo, fare. Fare, fare, do me thënë, do me thënë drejten, gjithë të vite karjerë dhe prapë në aty kemi atë... Aty? Përse se po. Kristës, do të mbyllim të intervjist, duaj një mesaj nga ty për qita të qune dhe të cilët dhe vajse, sepse futbolit anime i ka të dyja monedat. Që po përpiqen, që kanë talent dhe që janë në hapat e pare të tyre, do me thënë. Është sigurisht njërës si puna jote janë gjithë më në frymëzues dhe gjithë më ndojnë se gjyrat vinë letë. Qëfar mesajit do t'i jipje ti këtyre të rinjëve që... Do t'i jipje që asë një gjë sot nuk është rasistimë të ndrejtë. Shdo gjë do kone dur, shdo lojtar, shdo individ duhet të punoj të dhe maksimumin, shdo t'in stërvitje dhe t'i jetë super korekt në gjerat e të bete strikt. Regjim. Nuk mjaftë të vetëm talenti. Të bete strikt. Në gjerat që thonë të njerët, sepse shdo gjerat që ikë një ditë sot nuk vjen nesër dhe është tumbje për ata. Kru që puna është gjerat që duhet të respektojnë më shumë në vetën e tyre, në djesën e tyre, edhe sakrificin që bëjnë familit e tyre për një bështetë, ose në mos fëmijit e vegjil për t'i dhenë mundësinë për t'u bërë sot lojtarë. Falenderoj shumë. Falenderoj. Na ka dhënë energji shumë pozitive. Ishte shumë kënaqësi që ka erdha në panelin juaj sepse është e parë. Do dalish më shpesh në ekran. Edhe pa që vini në një studio kreativ sepse gjithmonë kemi vajtur në studio sportive. Edhe me goca pa dietë, po. Me goca që duan futbollin, ai dëgjoje tani. Faleminderit shumë Kris. Faleminderit. Ne gjem kur të shkosh në shtëpi dhe konsideroja të punë tatuazhit, se Bëma ki vjen Australi, po të bësha në tatuashin. Mirë, kemi mbritur në hapsirën tonë të parë publicitare, përfundojmë me pjesën e parë, mos u largoni, sepse në pjesën e dytë do të kemi një hapsirë shumë interesante që do të na çojë në shtëpinë muzeut të Kadares. Rikthehemi pas pak.